demokracisë. Skënder Tufa, në cilësinë e koordinatorit të grevës së Urisë e ishte përndjekurve politik, i ka kërkuar kreut të shtetit dekorimin e Lirak Bejkos. Pas mesditës, ai depozitoi zyrtarisht kërkesën në presidencë, ndërsa u bëri thirrje partive politike, grupeve fetare, si dhe çdo qytetari të thjeshtë të bëhet pjesë e homazheve të smërkurës në institutin e ish të burgosurve politik. Trupi i Bejkos pritet të mbërrijë në Shqipëri mëngjesin e së martës në portin e Durrësit, ku më pas do të dërgohet pranë familjes së tij në Laprak të Tiranës, ku tashmë janë hapur dyert e mortit. Sa po dorëzuam kërkesën për dekorimin e heroit të demokracisë Lirak Bejko, gjithashtu dhe një njoftim. Njoftimi është me të njëjtin tekst i cili do t'i drejtohet të gjitha organizmave diplomatike të akredituara në Shqipëri, do t'i drejtohet deputetëve shqiptar, do t'i drejtohet me një thirrje popullit shqiptar, do t'i drejtohet besimeve fetare për të marrë pjesë në qoftë se ata e shohin të arsyeshme në homazhe që do zhvillohen në datën 7 në orën 11 deri në orën 13 tek Instituti i të Përndjekurve Politik. Këto homazhe do të jenë, siç e tha, paqësore, do të jenë për të respektuar martirin e demokracisë dhe për të dhënë një shembull qytetar që ne të burgosit politik dim të respektojmë, dim të nderojmë në mënyrë paqësore qytetare bashkëvojsin ton, heroin e gjithë shqiptarëve Lirak Bejkon. Lirak Bejkon ndroi jetë pak ditë më parë në spitalin e Barit në Itali. Ai ishte i përndjekur i dytë i cili tentoi aktin e vetflijimit në ambientet e grevës së Urisë, ndërsa i vuri zjarrin vetes. Djegjet në 50% të trupit e bën të pamundur që ai të shpëtojë pavarësisht ndërhyrjes së specialistëve në vendin fqinj.